Të pyes general, se ne flasim vazhdimisht për kërcënimin serb në kufi me Kosovën, flasim edhe për vatra të tjera të nxehta ndoshta në rajon. Ka rrezik, është i mundshëm një agresion ushtarak ndaj Shqipërisë dhe në çfarë niveli gatishmërie jemi ne? Rreziku kashi vendit tonë është i ulët. Ne nuk kemi rrezik, po kemi dhënë anën tjetër në kufin lindor të aleancës, ne kemi një konflikt që po zhvillohet. Dhe ekziston gjithmonë që ky konflikt të zhvendoset në vendet e aleancës. Dhe zhvendosja e këtij konflikti në vendet e aleancës, duke qenë se Shqipëria është anëtar dhe ka detyrimet e saj në lidhje me artikullin 5, po bën një mundësi që të bëjë të mundur përfshirjen edhe Shqipërisë në një konflikt të mundshëm. Ne flasim vazhdimisht edhe për burime njerëzore, për forca të reja që i duhen shtuar ushtrisë apo edhe për modernizimin e saj. Kemi ne sot një ushtri shqiptare të aftë për të përballur me një agresion? Ushtria shqiptare është e aftë për të mbushur misionin dhe detyrat e saj, për cila si për realizimin e detyrimeve kombëtare, ashtu dhe për realizimin e detyrimeve në kuadër të NATO-s. Konsolidimi i burimeve njerëzore apo edhe ai forcës profesioniste mbetet një nga objektivat për t'ju pyet sipas strategjisë së re ushtarake. Keni një objektiv edhe për personel aktiv, ndoshta nuk e di, për 10-15 vitet në vazhdim? Bazuar në strategjinë tonë ushtarake, numri i personelit shqiptar përveç 8500 ushtarakëve të cilët janë aktualisht në forcat armatosa, do rritet edhe me 2100 që është personeli rezervist. Sa është aktualisht? 8500 është numri aktual i forcat armatosa, personelit ushtarak në forcat armatosa, dhe do rritet me 2100 që është personeli rezervist, për të cilën ka kaluar, është duke u diskutuar ligji për personelin rezervist dhe presim së shpejti që të miratohet. Por kuptohet në rast se kemi një agresor ose një kërcënim të rritur, do ketë edhe forcat të tjera që do i shtohen kësaj këtij numri të personelit. Do të kërkohet një tjetër mobilizim.